Dy armët e zjarit automatike të gjeturat të gruposura në fshatin Lalm Lukaj të leqës janë përdorur në vrasjen e rapsodit Kol Murani dhe miku të ti Preng Simoni, në gjari e ndodhur në prill të vitit 2020. Kjo është provuar pas e examinimeve në laborator si pas akt ekspertimit, armët janë përdorur nga dy persona dhe jo vetëm nga Edmond Përdota, i cili tashmo e ka pranuar autorësin e krimit të dy fisht. Personi tjetër dyshohet të jeti vëllai ti Aleksandr Përdoda, por pavarësish këti ekspertimi, kuj fundit ka muhuar në vazhdimësi të ketë lidhje me nxarjen. Repsoti kol Murani dhe Miku i ti Preng Simoni u gjetën të vrarë marë mëzjarim më 27 april të 2020 pran shtupive të tyre të vjetra në fshatin Lall Lukaj të njësisa administrative të kolqit. Ata kishin shkuar në vëndlindje që prej orve të mëngjesit e asaj dite, por u përbalon me persona të armatosur të këto e tyre. Trupat e viktimave u lanu pëllë për 5 orë ndërsa u gjetën nga djali Kol Muranit, që kishtë e dalë të kërkon të baban, me të cilin kishtë e humbur qdo kontakt prej orës të tëra. Nga veprimet e timore dyshoj se krimi dy fish ndodhi për qështje pronsie, por Edmond Përdota ka thënë se vrasjen e ka kryer për qështje familjare, pa dhën as një arsye tjetër.